존나 막 꺼내서 먹어. Gjykata e lartë lënë burg Durim Bamin. 36 vjeçari nga Pushkruja ka mbritur me pranga në duar, i shoqëruar nga forca të shumta policie. Seanca ka zgjatur afro 2 orë dhe trupa gjyqësore vendosi masën e arrestit me burg për Bamin, ndryshe nga sa vendosi për deputetët Doshi e Froku, të cilët i lanë arrest shtëpie. Që në rrisje e të seancës, avokatët mbrojtës kanë kërkuar që gjykata e lartë të shpallë mos kompetencën e saj, dhe masa e sigurisë të kaloi në gjykatën e një shkallë tjetër. Pjesë e kërkesës së mbrojtjes ka qenë edhe ndarja e dosjes së Durim Bamit nga ajo e deputetëve Tom Doshi dhe Mark Froku. Mbi 36 vjeçarin nga Pushkruja rëndon akuza e kallëzimit të rrem. Të shtunën gjykata e lartë dha masën e sigurisë arrest shtëpie ndaj deputetëve Tom Doshi e Mark Froku, ndërkohë që prokuroria kishte kërkuar arrest me burg. Organi i akuzës i ka drejtuar një kërkesë të dytë Këshillit mandateve për heqjen e imunitetit të Mark Frokut, por këtë herë lidhur me një vrasje për të cilin ai akuzohet në Belgjikë.